Policia ka arrestuar Albano Vellon dhe ka shpallu në kërkim një 24 vjeqar si autor të vrasjes së biznesmenit Edmond Papa, dy dyja më parë në Tiran. 30 vjeqarit dyshohet se ka pasur rolin e vëzhguesit, ndërsa shteta si tjetër atë të ekzekutorit. Albano Velo, 30 vjeqë, këj që shihni në këtë foto, djali një efektivi policie që ushtron dhe tyre në krye qytet, është arresuar si një nga autorët e vrasje së biznesmenit Edmond Papa në 16 djetor në zonën e selitës në Tiran. A ju la në burg pa afat nga gjukata këtë të martë edhe pse e mohoj implikimin e ti në njarje e rëndë. Me gjithato burime për televizionin klan të anse Velo, i lindur në përmet dhe banues në Tiran, ka që në rolin e personit i cili ka vëzhguar lëvizjet e vikt këto informacione ja ka dhenë ekzekutorit fizik, i cili rezulton të jetë një 24 vjeqar me inicialet AB nga Tirana, i shpalur në kërkim. Kamerat e siguris kanë qenë ato që kanë divmuar grupin e etimi të bjerë në gjurëmët e autorve që kishë përdorur një makin tipa udi, para se të kërën vrasjen dhe pas për të larguar. Në funksion të etimeve, me kërkes të policisë e prokuroris dhe vendim të gjukatës të Tiranës, disa persona janë bajtur në përgjim telefonik dhe ambiental, duke në kështu në dokumentimin e kësaj ngjarje. Gjatë hetimeve policia sekuestroi makinën tip Audi dhe tre telefon celular që do të nënshtrohen akt ekspertimit. Ndërkohë 30 vjeçari u arrestua pasi u kthye nga Franca ku ishte larguar rreth 4 ditë pas vrasjes. Hetuesit nuk konfirmojnë ende zyrtarisht motivin e vrasjes së shtetasit Edmond Papa, por burime thanë se ajo është pasojë për plasjes së grupeve kriminale që veprojnë në Shqipëri dhe Greqi. Dyshohet se ajo mund të ketë lidhje me atentatin ndaj Aleksandr Sadikait, i cili mbeti vrarë kur makina e tij u hodh në erë me një minë të telekomanduar në distancë, teksa po i afrohej rrethrotullimit të tegut në verën e vitit 2022. Në rrjetin e tij social Facebook konstatohet se Albano Velo ka pasur lidhje shoqërore me Aleksandr Sadikain i ka postuar fotografi nga resorti i ti në Tepelen, dërsa ka edhe disa postime me arme shumat të mëdha parash, si dhe me babajen e ti që pozon i veshur me uniformë policie. Policia shtetit njoftoj se ka pizulluar nga dëtyra babajen e 30 vjeqarit, një punoj policie në patrullën e përgjithshme, dhe se po kryen jetimet të seluar ambitë për këtë rast. Përsa i përket ekzekutorit, policia ka qenë deri tani diskrete. Dushohet se edhe a i të jetë lidi shëqërore me velon dhe sadikajnë, por zyrtarisht, policia nuk ka konfirmuar deri tani as një pistë motivit të krimit. Dushohet se vrasësi që, që qëllojnë me 7 plumba mbi Edmond Papën mund të jetë larguar nga Shqipëria.